Është koha kur në fshat punohet për mbjelljet e vjeshtës. Fermerët kanë edhe pak kohë për të menduar çfarë t'i dhurojnë tokës. Ahmet Mezini bashkë me vëllezërit ndërkohë punon me makineritë bujqësore të familjes në gjithë zonën e Fushprezës. Falni që shkputa nga puna. Çfarë po bëni ju këtu atë? Ne sot po frezojmë tokë për plugime kështu për mbjelljet e vjeshtës. I ka bler një nga një makineritë me kredi të vogla të marrë aty afër tek Unioni i Shoqërive të Kursim Kredis. Ai punon tokat në fshat ndërsa Fatmiri po kujdeset për mollët. Me shpenzime të vogla në shifra, por të mëdha për të, ka ngritur një plantacion për 4 dynymësh me mollë të disa varieteteve. Disa fermer merren me drejtime të tjera, dikush me blegtori, dikush me vreshtari, dikush me ullisht. Unë thash e pasha syshme, mora mollën. Dëshira për të punuar duket se nuk ka munguar asnjëherë në fshat, por kohët e fundit me emigrantët e varfëruar nga kriza, toka po vlerësohet edhe më shumë. Këto e vërejnë dhe përfaqësuesit e mikrofinancës, zyrat e së cilës janë prej kohësh në fshatra. Për momentin që ne flasim, kemi goxha kërkesa që ne po i shikojmë me kujdes për të përpiluar me përpikmëri dokumentacionin. Haki Axha ka në plan të shtoj fermën e tij me lopë të një race të mirë. Thashtë marrë 2 kren tjera të lopë race të mira, për të përmirësuar racën edhe për të hequr një lopë vjetë që kam tjetër. Si që ka nisur do ta vazhdoj, me kredi të vogla 2 deri në 5 milion të vjetra, siç thot ai. E për të shtuar krerët tani i duhet dhe një tjetër kredi. Në biseda mes tyre e quajnë bank zyrën e thjeshtë të mikrofinancës, që gjendet po në fshatrat e tyre. Aq sa mund të duket e pasakt në një moment, u japin të drejtë, pasi aty kanë gjetur zgjidhjen. Shoqëria e Kursim Kreditit pra është edhe Arka, por është edhe banka e fshatit. Duan të investojnë në shumë fusha, përfshirë edhe tregtinë. Më shumëta në zonën tonë, sepse jemi fshat bujqësor blegtoral, kredi merren për blegtori, për bujqësi, për pemtari dhe për vegla bujqësore që janë mekanike, kuptohet, që do marrë zhvillim vendin nëpërmjet këtyre. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, fshatrat janë shumë pak pjesë e sistemit bankar. Vitin e kaluar vetëm 3% e kredisë dhënë në total shkoi për bujqësitë, ndërsa bujqësia është kontribusi më i madh i qëndrueshëm në ekonominë tonë. Pengesë është natyra e financimit bankar e natyra e punës në vetë fermën. Shpesh fermeri nuk mund ta shlyejë me koste mujore, pasi të ardhurat në fushë vinë pas disa muajsh. Në këto zona sistemi bankar e ka më të vështirë të hyjë për shumë arsye, mungesës së kolateralit, kredit së vogël, distancës nga klienti, njohjes së klientit e tjerë. Unioni SHKK ka krijuar një skemë, një model biznesi që në fakt i përgjigjet kësaj pjese të popullatës, pra banorëve të zonave rurale, që janë 50% e popullsisë dhe kontribuojnë me 21% të GDP-së së vendit. Financimit në fshat do të jepte dorë edhe sigurimi i depozitave të vetë fermerëve. Ne shpresojmë shumë që të përfundojmë punën e nisur për përfshirjen e SHKK-ve në skemën e sigurimit të depozitave. Ligji është updateuar në vitin 2012. Është përgatitur udhëzimi nga Banka e Shqipërisë. Kemi dërguar dokumentacionin në skemën e sigurimit të depozitave dhe shpresojmë shumë që kjo gjë të mbyllet brenda vitit. Mikrofinanca duket se i ka rezistuar më mirë dhe periudhës së krizës, pasi kreditet pa shlyera nga fermerët janë rreth 4.5%, kur kreditet që janë në banka dhe nga bizneset apo qytetarë shqiptar i kalojnë 24%.